Duam të dimë ndonjë zakon, ndonjë traditë të dasmave. Ju keni bërë dasmë? Po, Jeni martuar? Kam bërë dasëm, kam vajtur nuse në fshat dhe kur më sollën fustanin e bardhë. Po. Kur sollën fustanin e bardhë, nuk kishte atëherë se mezi e gjetën dhe kanë hequr perden e dritares. Mhm. Edhe ma kanë vënë këtu në kokë. Më pas ça ndodhi? Edhe kur ula, ula, ula atje përballë dhe pashë se i kishin katër dritare në fshat. Mhm. E, edhe pashë që një dritare ishte bosh. Ishte perdja, ishte ajo kortina që të kishin vënë ty në kokë, si vello. Po, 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 vello, vello, atë më vunë, se s'kishte. Mirëpo kishte lezet çdo gjë, aman. Më kujto një këngë që të kanë kënduar teksa të morën për nuse. Po, atje poshtë te këneta. Ma këndo, ma këndo pak, ma këndo pak. Ah. Atje poshtë te këneta, moj valo valineta, moj valo të kisha thënë, moj valo valineta, mos më dil natën pa hënë, moj valo valineta.